Brosh, gazetari Erion Skëndaj ndodhet atje, do të lidhem më njëherë me të. Erion, përshëndetje, çfarë kapaciteti ka ky spital dhe sa fëmijë do të marrin shërbim atje? Atëherë, spitali i ri i pediatrisë në Qesut, në fakt zyrtarisht do të inaugurohet nesër. Nga informacionet që kam, do të jetë dhe kryeministri Edi Rama që do të marrë pjesë në këtë ceremoni. Gjithsesi, do t'ja lëmë ditës së nesërme. Spitali i ri pediatrik ka një kapacitet prej 200 shtretërish dhe do të mbajë dhe do të funksionojë për tre shërbime thelbësore, siç janë urgjenca, shërbimi i kirurgjisë pediatrike dhe shërbimi i reanimacionit pediatrik. Pra të tre këto shërbime që kanë funksionuar në ndërtesën e vjetër mbi 60 vjeçare të ish kirurgjisë, ish pediatrisë së përgjithshme, tani më do të kalojnë tek pediatria e re, pra tek spitali i ri pediatrik. Godina ka të paktën 3 vite që ka nisur ndërtimin. Në fillim të muajit, në mes të muajit prill, ky objekt u inaugurua fillimisht si fazë e parë, pra si objekt pa aparatura, në prag të zgjedhjeve elektorale të vitit 2021 dhe qëndroi që prej muajit prill dhe deri më sot qëndroi bosh, për shkak se nuk ishte koaliduar dhe se nuk ishte marrë në dorëzim nga Banka Ndërkombëtare për Zhvillim, që është dhe një nga financuesit. Ndërkohë që këto probleme, siç duket, u ka përcyen dhe sot, sikundër shikoni pas krave të mi, janë le të themi shërbimet e fundit që po i bëhen objektit, pra ato rifiniturat, sepse nesër do të inaugurohet pra pediatria e re. Inaugurimi i pediatrisë së re pritet të lehtësoj dukshëm shërbimin e pediatrisë në kompleksitetin e shërbimeve që ofron ky kompleks Godinash brenda Qesutas. E them këtë sepse pa u inauguruar ende Godina e re e pediatrisë, qeveria prej disa muajsh ka nisur të rikonstruktoj ndërtesën e ndërtuar në vitet 80 të pediatrisë specialiteteve. Dhe të gjitha shërbimet që ndodhen të kjo godin, prej disa muajsh, janë vendosur të godina e vjetër e pediatrisë përgjithshme. Çka do të thotë se kemi përgjysmim të shërbimeve të pediatrisë prej disa muajsh. Pra në një godin janë futur të gjitha shërbimet që ndodheshin në godinën tjetër. Pra kjo është problematika që është vënë re apo ka edhe tjetër gjë? Pra, edhe diçka, Nisida, flasim për shërbime thelpsore. Shërbimi urgjencës pediatrike do të spostohet nesër sepse edhe sot vion punën tek urgjenca e vjetër e pediatrisë. Dhe sikundër shikoni, kushtet janë shumë më optimale, shumë më të mirë, shumë më cilësore. Flasim për një ndërtesë të re që padyshim është me kushtet më bashkohore. Pyetja që shtrohet është pse qëndroi që prej muajit prill dhe deri në 5 janar e mbyllur. Pra, kur fare mirë në harkun e pak muajve mund të ishte vënë në funksion. Dhe pse u gjet momenti në kulmin e pandemisë që të mbyllë edhe godina tjetër, godina e re e pediatrisë, një nga dy godinat ekzistuese të pediatrisë, pse u mbyll në momentin kur ishte hapur godina e re. Pra, këto janë probleme të cilat në fakt përgjatë gjithë këtyre muajve të pandemisë, që prej muajit prill dhe deri më sot, kanë sjellë një superfluks dhe mbi ngarkesë të shërbimeve të ekzistuese të pediatrisë, ku ata që kanë vuajtur kanë qenë familjarë që kanë shkuar në pediatrinë e vetme ekzistuese, pra në një ndërtesë të vetme ku janë përqendruar të gjitha shërbimet e pediatrisë dhe kanë patur problem për mungesë shtretërish. Pra, kjo ka qenë edhe problematika që ne e kemi sjell edhe më herët në kronikat tona, por që fatmirësisht sot lajmi i mirë është që nesër do të kemi pediatrinë e re, pra një godinë moderne, bashkohore, që do të ofroj 200 shtretër, shërbime shumë më të mira të kirurgjisë, të reanimacionit dhe të urgjencës pediatrike. Po, faleminderit Erion Skëndaj për informacionin.